Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Bukuroshja shqiptare afron Adika është mjaft e ndjekur dhe e komentuar në rrjetet sociale. Lidhja dhe ndarja e saj me këngëtarin Blero ishte një nga lajmet më të përfolura nga mediat roz. Afrona pas ndarjes me këngëtarin postimet i ka marrë të shumta në rrjetet sociale. Së fundmi ajo ka postuar një fotografi me një mbishkrim mjaft pikant. Gruaja, çfarë do të thotë për ty? Shkruante ajo.